Kulla Eiffel në Paris është evakuar pasi një njeriu pa duke u ngjitur lart në 324 metra. Raportet e medjave lokale tregojnë se turistët po largohen nga baza e kullës, ndërsa të tjerët qëndrojnë përreth duke parë skenën. Incidenti filloi në orën rreth orës 14:15 të kohës lokale. Personeli sigurisë shpërndau shikuesit si një masë paraprake dhe rrethoi zonën. Kulla Eiffel aktualisht është mbyllur deri në njoftim të mëtejshëm, thuhet në llogarinë e Twitter të kullës Eiffel. Ne i këshillojmë vizitarët tanë që ta shtyjnë vizitën e tyre. Personi pa identifikuar thuhet se filloi ngjitjen e tij në nivelin e dytë, në rreth 149 metra mbi nivelin e tokës. Një numri turistësh brenda kullës ju tha të qëndroni në vend, ndërsa policia negocionte me personin.